Ku, ku bre, gru bre. Pe që erdhëm sheher, pe shoh që më kini dalë pi dore dytë edhe aj edhe ti janë këti. Shko bre, pe që heke shamin mo bre, se u bënëm gaz bre. Që a pe sheh shka e bon, që edhe frizurin ndryshe edhe teshat edhe këne, shka e bon kështu bre gru. Ju po rri unë hale me kule, me zavjaqa, me shamin krya. Në sheher qështu do të me nejt? E ti bre gru në sheher ani po ti shka në të farë se je bon si si s'po di qa me to qe. Si kullerk me konë, qashtu ju bo? Si kullerk? Po. Një me, pa qun herë qyri, pa qun? Shore, shore. A se dina o fistan, o pantolla, shka unë këti. Knena, o, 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 ty be, gru, a ti e gruja ma, e, o ty njëri po habi, o, si, nese, ti... Mirëmëngjes, baba, u joqe. Po mirë be djali jem, sa sahati që ke flejt deri tash? Gjys një o bab. Ani? Herët. Herët, një sahati. Ani djali jem, e, e, ku, ku pa shkon a, shka ki me bon sot a, a ki në plan naj sen djali jem, a veç? Po do të me shku te një shok. Pse me shku te një shok? Kena me mjell një njeri. Qashtu, bravo djali jem, e, ma në fund je bo i meqëm, e, me mjell një njeri, e, lumet na, lumet na, djali në paske. Çka me bo? Kena me mjell një njeri. Nëse ngusë djalin se qashtu thojnë, me mjell, me mjell. Ani unë u gëzova, thash zari naj punë të meqme. me mjell një njeri, o, zat, me mjell. Po që, që me mjell një njeri, që shka ajo djali jem, që, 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 a, t'ja mund të... E din djali çka është ajo, me mjell kur thot me mjell një njeri dhe u kry muhabeti, mos e nguc ma shumë djalin ti. Po djali jem, çka ajo ashtu? Qe po ta spjegoj bo. Një shokut tem i ka dek gjyshi, edhe na po shkojna me mjell në tokë. Mo more djali jem, mo more djali jem, po qysh millet more njeri, more. Le djalin rahat Allahile, se mirë e ka ai, se ti je met përmas. O bab, ti këto punë nuk i merr vesh. Ty të ka shkel moti rrota historike. E mos baj go. Ah, ka shkel rrota historike. Po të ka shkel dhe as pe sheh veten qysh je bo a? E, pe di unë ku kum gabu më ti, ani, ha? Ha! Mirëmëngjes, djali jem. Mirëmëngjes, bab. Sa dje që u herët, djali jem, ha? Sa është sa? Ja, ja, s'është edhe herët shumë. Sa? Ora dy. Qa është, djali jem, dy, çfarë? Ja, mirë e ki herët, sabah. Ku po shkon, djali jem? Po dal, o bab, veç po dal. Unë e punë s'kam, unë e veç me dalë m'u knaq. Ha, më qa është, që? Knaqu, djali, që? Që, djali jem, shka o kjo veshë kështu, djali jem, kqyre, kur po, shka o kjo, shka o? Do që me ditë të jenë teshat ma të qarta në Prishtinë. Po, po, ma të qarta, a? Po. A, a mirë ko ka me kon qartë, teshat e qarta, a? Sa ma i qartë, qaq ma i avancum, bo. Pa ktheu djali jem, qyri diçka, ktheu? A mundesh m'u kthy? Po, s'kam qa m'u kthy, o bo, kjo modë e kullerave Edhe pak, edhe pak djali jem. Qoj, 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 qoj. Halo, halo. Halo, a. Po e xhepat ku janë djali jem? Xhepat që një kom shty një të koma shty. Ku? Qyri xhepat? Xhepat e pantallëve kom poshtë te laki gujve? Që? Qesh, që e bëthë nalt, ha vonë. Jo. Që ko lidhje, apo? Qështu veshën këta? Ani be djali jem, ani. Mi që që po them? Që i thoe qartë, mirë e kiti, qartë. A e njeh Avdullohin? Jo. Se nja, e ka pas Avdullohin një lopë, ju ka pas qartë. Ketë katuni mas, su s'kena mujtë me shni ato, u duhet mu shpërngul, u qartë shumë keq. O bab, nuk qartet lopa. Po kush? Lopa bëhet shtazore, njerëz qarten. Ose i smut, ose i qartë, varet pi llojit kullereve cilën e zgjedh. Po, a? Po, normal. Mirë, e, e, sa, sa ma i qartë, shka, shka je? Qaq ma i avancum, bab. Po, a? Po, ma shumë shok, ma shumë shoqe. Hajde, djali jem, hajde, djali jem, se... Po le, bab, se ti s'din ti, ty të ka shkel, ma ti rrota historike. Kanë be ka shkel? Ty, o bab, ty, të kum thonë edhe një ditë, po s'di a ke majt men. Po nejse, hajde se ishmina. Ka shkel rrota? Po, po, rrota. Bre, nashti. Nashti më sa mirë, be, për nalë. Atë që ju dhe qysh. E të gjurni. Qysh të? Ha? Dhije, vallë. Nashti o mirë që shtu, për të gjurni. Qyre ore, hinin tripa dhe baba u qartë, edhe sivjet edhe kryet kjo punë. Ha! Ku ku e shkela? Ku ku e shkela? Ku ku për mu e myta? Ku ku o qube po Çka u bo bre? O e kum shkel bre pa hire bre. Ah, ke shkel, kadal, kadal. Ku ku? E, mëre djali jem. Më thejshe, rrota babit ka shkel. Për ditë tri herë në ditë, ma bëjshe, o babi jem, të ka shkel rrota, rrota historike. E, djali jem, kënë ka shkel rrota, a? A mua ty? He rrota nonën tyje. Jo rrota nonën ty.